Nën? Vëlla Korajti mund të shkosh nëse do. Mos të shqetësohet më tepër te Zerazia. Jo, nuk shqetësohet. Përveç asaj dua edhe të përshëndetë të Nuran. Pastaj do pushoj e do iki. Nën? Shiko, ende po fle ajo. Edhe tezja do t'jetë në gjumë, më mirë shkoti. S'ka problem. Do pi ndonjë kafe e do iki. Se kam me nxitim. Çfarë pas ka ndodhur këtu? Pas ka Gjak këtu, Gjak. Ku është nëna ime, nën? Gjak, pas ka ndodhur diçka, nën? Nën! Në rregull, vajza ime, nuk do i ndodh gjë Nuranit. Dëgjoj, e kanë quar tashmë në spital atë. Eylül, mos u mërzit. Kushdo që ja ka bërë këtë të Nuranit, do t'i kërkoj llogarinë në këtë botë dhe në tjetrën. Vërtet ashtu? Ty? Jam vajza e Nuran Ugurlu. Nëna ime është shtruar në spitalin tuaj. Po e verifikoj me njerë? Nëna juaj është pranuar në shërbim, dhoma numër 362 në këtë kat. Nën? Çfarë të ndodhi ty kështu? Oh, djalin pa takt jeti. Zemër, ti erdhe? Unë jam nën, unë. Ti si e, a je mirë? Ai, Nuran e dashur. Të betohem, ishim aq të shqetësuar sa që nuk e di as vetë se si a dolëm që të vinim deri këtu, nuk e di. Shërim të shpejtë ta Nuran. Kush ta bëri ty këtë? Ato goditi në kokë? Më thuaj kush e bëri dhe unë do të bëj çfarë të jetë e nevojshme. Është faji nënës tënde, birë. O, Zoti i madh. Çfarë fjalësh janë këto, Nuran e dashur? A do të lëndoja unë ndonjëherë me vetë dije ty? Razeti, kishe futur diçka në çajin që më dhe më shkak të reakcion alergjik. Më shpërlan stomakun. Doktori tha se mund të kisha vdekur unë. O, Zoti na ruajt! Por Nuran, nga ta dia unë ty që ky çaj do të shkaktonte ty ndonjë reakcion alergjik, vërtet mendon se do të ta kisha dhënë? Në rregull, shpirt, në rregull. Mos u mërzit ti. U bë tani më kjo. Faleminderit Zotit. Më solli atë djalin dhe më shpëtoi mua, më shpëtoi jetën. Kush të solloi ty këto? Çfarë të them, zemër? Ishte një djalë i ri. Ishte aq i sjellshëm, aq i ndershëm. I shkreti më mbajti deri këtu në krah mua. Dhe tani sa po shkoj të më marr ilaçet. Zoti i dhënë ati çfarë të dëshiroj. Ç'punë e pas ke bërë, kushdo qoftë do e bënte të njëjtën gjë. E bekovët Zoti atë që të solli. Oj, nëna ime. Zemra ime. Nuk të thash të mos i afrohesh vajzës. Çfarë po bën? Nuk të thash të mos i afrohesh vajzës. Çfarë ti këtu më thuaj tani? Koraj! Nuk të thash unë, ha? Koraj! Lëshoje! Ky djalë më shpëtoi jetën mua. Ti e shpëtove nënën time? Kjo tezja është nëna jote? Të isha e vdekur po të mos ishte ky djalë. Por Nuran, zemër, ky është djali që e rahu birin tim. Çfarë thua për hir të Zotit, Razie? A mund të rah ky djalë ndonjë njeri? Mos u bëj qesharake për Zotin.